Rufeja i Merithën 16 personave ishin duke bërë selfie në një majkulle. Të paktën 16 persona kanë vdekur dhe dhjetra të tjerë janë lënduar si pasojve të timave në Jaipur në veri të Indisë. BBC raporton se viktimat po bënin selfie në një majkulle që është një nga atraksionet më të famshme për turistët. Vetëtimat të vrasin afërsisht 2000 indian për çdo vit sipas të dhënave zyrtare. Një zyrtar i lartë i policisë u tha mediave se shumica e të vdekurve në kullën në fjalë ishin të rinj. 27 persona ishin atë kullë dhe muri i saj kur ndodhi incidenti raportohet se ra në tokë. Ndërkohë vetëm të dielën vdiqën 9 persona nga vetëtimat sipas mediave lokale.